36 dosje me emra të lartë të administratës shtetërore, të marrë të pandehur për korrupsion, janë tashmë në prokurori. Ministri e Drejtësisë, Etilda Gjonaj, ka bërë një bilanc të task forces antikorrupsion gjatë raportimit të saj në Komisionin e Integrimit. Deri më tani, task force-a ka monitoruar 80 institucione, duke dhënë 360 masa administrative dhe 544 masa disiplinore. Janë 36 çështje që kanë shkuar në prokurori për të hetuar për abuzim të tyre dhe për korrupsionin. Kur njësër çështjesh kanë qënë dhe në për korrupsionin e zyrtarve publik në detyr, si që është rasti për shumë i tokave shtetërore në Shëngjin Lesh, ku lidhet çështjet e korrupsionit dhe me pronat, me tjetërsimin e pronave, apo në gjirin e Lalzit në Durës, çështjet të cilat kanë qënë në 2018, në Spile Rogozhin Kavaj. Deputetja Rudina Ajdari replikoi pas përgjigjeve të ministres duke denoncuar rastet e lirimit të zyrtarëve të vënë në akuzë. Këto raste janë shtyer her pas here nga prokuroria dhe çështja e keqe është se ato vjen edhe me arrest shtëpie dhe ky arrest shtëpie i njihet si dënim. Shitblerja e votës, sipas Gjonajt, do të jetë një fenomen në zhdukje. Jemi duke përgatitur disa një iniciativë ligjore për ndryshimin e kodit penal, ku një fokus të posaçëm do të ketë pikërisht edhe dënimi, sanksionet më të rënda për sa i përket shitblerjes së votës. Gjona i raportoi më herët për paketën me 10 aktet ligjore, të cilat pritet të miratojnë në Këshillin e Ministrave, duke bërë kështu funksional zbatimin e reformës në drejtësi.